Përshëndetje gjithëve, shpresoj që jeni mirë. Kjo video është një lloj sqarimi që pe ni vetën të obligum ndaj juve që me bu, se gjithçka ka qenë publike edhe do të me vazhdu e tillë. Pe shoh edhe që po ka shumë keq kuptime në për komente e sene. Me pak fjalë, unë dhe ish e dashura ime që 2 muj po thuj se jemi nda, për arsye ka qenë dëshirë, vullnet nga ajo, kërkesë e saj, a kum pas qef unë, dëshira jam nuk ka qenë, a ku mujt me ndalu këtë gjo, me marrë masat mija, ko mujt, po nuk e kum bu se këtu punë shkojnë me qef, me pak fjalë, do me thënë, nuk varet vetëm për një personit, po nga dy anët, edhe kaq, e kum respektu vendimin e saj, i uroj të gjitha të mirat në jetë edhe e rujt Zoti, se s'besoj që kom e rujt dikush që e kum rujt unë. E për ma tutje, faleminderit gjithçka që kena kalu, nuk i bi pishman, 5 vjet nuk jam pak, nuk i bi pishman për kurgjë, ka qenë eksperiencë e mirë, provoj e mirë, edhe veç që më ka bo ma të fort. Videot kanë me vazhdu, ata që kanë qef me na përcjell, mundi me bo follow këtu akauntin tem, se ai akaunti nuk qet mo video të mi. Na u ndërprej video, full kamera, na u dasht mi fshi të sene. Do me thonë, kush do me na përcjell, këtu mujnë me bo follow, ko me post video të furta, ko me post risi, edhe s'ko mu nol. Shihemi herën e ardhshme.